është për cilë për në banesën e fundit gjatë ditës e sot me ishë futbolisti shqiptari e ekipit të turbinës, ndryqim Beshiri. A i njëhej si një nga futbolistet më të shquar të turbinës e cerikut. Beshiri unda nga jeta në moshën gjashit e një vjeqare, pas i pësoj një trompoz, pas prekes nga Covid-19, në një moment kër të gjithë besuan fort që a i e fitoj beteje në Covid, një trompoz u këthuje në fatalitet për të duke i marjetën. Me njëherë Beshiri u dërgua në spital, Por goditja ishte a i shefort sa i nuk mundi do të shpeton të asaj, qimi ose gurashi si që një e ndryshën nga mish dhe shok të ti, ka një karjer të pasur në fushën e futbolit, a i ka luajtër me turbinën dheri të ek kekipi i parë në vitët 1977-1990, Më pas ka shërbyrë për disa kosis dhe vendës traj njëri ekipit të turbinës, dhe tyrë që a i e krejo me se miri, humbja e ti s'kishtë si të kalon të pa undira i shumë të këmishtë të ti, klubi Turbines dhe gjithë futboli shqiptar, të cilin dritëshimin e njohë si një emër të palodhër dhe një sportis shumë të kualifikuar që i dha pa fund futboli dhe skuadrës e ti, klubi i turbinas i ka shprejën në gushëllimet më të sinqerë të femive të ti dhe njërzve më të dashur të familjes Beshiri, lajmi i trishtë është bërë publik nga vetë klubi në përmjet një mesaj në gushëlluas në rjetët sociale. Në besë dhe stafi uron gushëllime familjes Beshiri, për humbin e thellë të njerëzit të tyre të zemrës